Keni sa i përket edhe zhvillimeve të fundit që kanë ndodhur në Kosovë, mund të largohet tashmë Kosova nga CEFTA apo edhe nga procesi i Berlinit? Kjo është një rrezik që po na shfoqet tani. Do me thonë, është shumë interesant që dje qeveria e Kosovës e boni një deklarat që pritë të nënshkruaj një marveshje me EFTA-n. Dhe thotë një marveshje për tregti lirë me Zvicrën, Norvegjinë dhe Islandën. Do me thonë, vende shumë periferike në bashkimin evropian. Normal që shumë të rëndësishme, për shembull Zvicra është një vend me rëndësi të madhe ekonomike, mirë po neve na duhet që të kemi marrëveshje për tregti të lirë me vendet përreth. Kosova e di që ka disa mos marrëveshje në lidhje me fusnotën, që po i përdor si argumente për mos lejimin e, apo për mos implementimin e plot të marrëveshjes CEFTAS, që në një farë mos, do me thonë po ashtu, ka bo edhe ndalimin e disa produkteve që nga një herë janë edhe me origjin të shteteve përëndimore, që prodhohen Serbi, ato i ka ndalu dhe nuk kalon me u importu në Kosovë të pakten për mes kufirit verjor. Mirë po të njëtat produkte, ka dëshmi të pak kontestueshme që vinë për mes Maqedonisë dhe qytetari Kosovës paguen dhe të thët një premium apo një qmim shumë atë lartë, për produktet dhe njëta që prodhuhen prapë në Serbi, por që vijnë përmes dikuj tjetër, dhe që njëkohësisht kjo shërben që na t'i prishëm raportet, apo t'i dëmtojmë raportet me vendet perëndimore, përpos që normal dëmtohen edhe matutje me Serbinë. Do me thonë tash, shtrohet pyetja se çka ndodhë nëse largohet Kosova nga CEFTA, çmimet do të rriten, edhe ashtu janë shumë të nalta në Kosovë, kemi një inflacion shumë të lartë, mbi 20%, ne e dim që ndoshta raportuhet që është më i ulët, mirë po qytetarët e ndihin më së miri nivelin e inflacionit aktual. Dhe në qoftë se largohet Kosova, apo ka pasoja të tilla, do të thotë për ekonominë nuk është as pak e shëndetshme dhe po ashtu pozicionimi i Kosovës në raport me vendet perëndimore nuk do të jetë as pak i lakmueshëm. Kështu që kjo çështje duhet gjetë mënyrë që të ndryshohet sa më shpejt që është e mundur.